Zdaj me policija komandan broj, da so točita k zazad, ker informacija na kapatru incidente na k zazad je tira, če je administrimi ne baški so škodres dhe me prezence në policis, qëfar mesajë je vetë në feras në qëtimi të dojë? Unë sikur se kam konfirmuar sot, KZZ nuk kanë qenë asnjë ditë funksionale. Që do të thotë, edhe përmes medias ju keni pasur edhe rastin ta verifikoni gjatë ditëve të kaluar që KZZ nuk kanë funksionuar në asnjërin nga institucionet që ishin pas përcaktuar nga Bashkia Shkodrës në vijim të dekretit të zgjedhjeve që ishte deri para pak ditësh në fuqi. Me daljen e dekretit të ri të presidentit të Republikës, sigurisht kam ndjerë për detyrë dhe me përgjithësi për të informuar që të gjithë që këto objekte nuk janë më në dispozicion për të vazhduar një proces fars që nuk ekziston në bazë të ligjit. Kjo aq më tepër që këto KZZ nuk kanë ekzistuar dhe nuk kanë funksionuar si të tilla. Ardhja e sotme e punonjësve të policisë sigurisht është e pa precedent. Ne nuk kemi pasur ndonjë komunikim nga ndonjë institucion tjetër, qoftë edhe nga përfaqësuesit e ashtu quajtur të KZZ-ve, ish KZZ-ve, apo nga institucionet e tjera, qoftë nga KQZ-ja, apo edhe nga koordinator, apo nga zyra e prefektit, dhe paraqitja në mënyrë flagrante, në mënyrë verbale, shantazhuese që i bëhet punonjësve, njerëzve të ndershëm që punojnë në zyrat e shtetit, në bazë të kontratës dhe detyrave që funksionale që ata kanë është e pa precedent. Prandaj unë kam gjetë në vend që askush nuk duhet të guxojë që të thrasin kohën e vitit 1946 njerëzit për t'i burgosur dhe për t'i marrë në pyetje, pa pasur një argument, pa pasur një dokument, pa pasur një fletëtirje, pa komunikuar. Në qoftë se ka diçka lidhur me institucionin e Bashkisë së Shkodrës, unë jam kryetarja e Bashkisë së Shkodrës, mbaj përgjegjësinë për administrimin e çdo shkrese dhe çdo komunikimi zyrtar, jam e gatshme që ta bëj atë transparente për median dhe për të gjithë, dhe me përgjegjësinë e ligjit të marr përsipër atë që më takon në bazë të ligjit për t'ju përgjigjur gjithë secilit institucion. Keni komunikuar me drejtues policisë së Shkodrës, janë të identifikuar persona që janë paraqitur si efektiv policie? Nuk ka pasur një prezantim të personave civil që janë paraqitur, përveç se asaj që unë përmenda më përpara, që është komunikim verbal për të paraqitur në orën 3:30 në prokurori. A i druheni ju një përplasje mes uniformave të policisë të cilët kanë urdhër nga vetë kryeministri i cili drejton vendin dhe punojësve të Bashkisë Shkodër të cilët të kërkojnë të bëjnë largimin e materialeve, dhe a i keni dhënë ju një afat pas shkresës zyrtare apo që në këtë mëngjes është parashikuar heqja këtyre materialeve zgjedhore? Sepse nuk kam duhet një lloj afati. Nuk kam materiale zgjedhore në KZZ, asgjë nuk kam rritur nga KQZ-ja që të vazhdon të procesi, ashtu sikurse në fakt kjo tregon që nuk ka funksionuar në asnjë moment si e tillë. Gjithsesi, unë duhet të them diçka që ne jemi të gjithë shqiptar, jemi shkodran, jemi njerëz të përgjithshëm, jemi qytetarë që e njohim shumë mirë njëri tjetrin. Komunikojmë në mënyrë qytetare, pastaj edhe institucionale, ka vend gjithmonë për të bërë kështu dhe për të komunikuar në mënyrë civile, prandaj çdo urdhër politik dhe shantazh politik është i pavend në Shkodër, është i pavend kudo, prandaj i bëj thirrje për qetësi dhe vetëm zbatueshmëri të ligjit, asgjë tjetër. Ka pasur në disa qytete të Shqipërisë arrestime të personave që kanë penguar hyrjen e materialeve në KZZ, kemi rastin e Elbasanit dhe një qyteti tjetër, ku sot madje kanë patur edhe masën e sigurimit. I druheni këtyre arrestimeve të punojësve të bashkisë? Kërkesa ime është që për çdo gjë që ka nevojë që të përgjigjet institucioni i Bashkisë së Shkodrës, të gjitha institucionet, përfshirë edhe KQZ-n, përfshirë edhe Presidentin e Republikës, përfshirë edhe Këshillin e Ministrave dhe Kryeministrin, përfshirë zyrën e institucionit të prefektit, çdo institucion tjetër që kërkon të komunikojë me Bashkinë Shkodër, duhet ta bëjë atë në mënyrë ligjore dhe zyrtare. Marrim përgjegjësinë për të përgjigjur në mënyrë zyrtare, në kompetencë dhe në zbatim të ligjit. Zonja Demi, ku jeni bazuar në këtë vendim tuaj, duke qenë se KQZ e ka refuzuar dekretimin e dekretit pas zgjedhjeve? Bëj një sqarim, nuk ka një vendim, nuk është vendim, nuk është kryetari bashkisë që merr vendim. Përkundrazi, ne kemi vepruar në zbatim të një vendimi të kreut të lartë të shtetit, institucionit të Presidentit të Republikës, në zbatim të dekretit të
fundit për anullimin e dekretit më parshëm, për datën 30 qershor. Kjo automatikisht bën që institucioni bashkisë së Shkodrës, të gjithë ne të veprojmë në bazë të atij vendimi. Dhe në kuadër të kësaj kemi marrë përsipër që të informojmë, jo të marrim vendim, të informojmë mbi zbatueshmërinë e dekretit të gjitha institucionet, kjo si pjesë normale e detyrueshme e një procesi që nis gjithmonë kur ka një datë të caktuar të zgjedhjeve. Përndryshe, asnjëri institucion nuk ka drejt të veprojë sipas qefit vet, sipas kokës vet, në informalitet dhe jo edhe në paligjshmëri. Si do të ndryshojnë këto vende kur policia ka më shumë forca, ka më shumë mjete, ka më shumë logjistikë? Nuk un prap se prap insistoj, çdo komunikim duhet të bëhet zyrtar, ne jemi të gatshëm që të përgjigjemi dhe të marrim përgjegjësinë që na takon për atë që administrojmë, që është në pronësi dhe në administrim dhe në shërbim të Bashkisë së Shkodrës. Po shkojmë drejt një palë zgjedhje ku do të përdoret dhuna policore? Nuk e mendoj, përkundrazi, mendoj që të gjithë do të reflektojnë dhe do të mund të bëjnë të mundur që të reagojnë si qytetarë dhe mbi të gjitha si njerëz që kanë përgjegjësi, jo vetëm qytetare, por edhe ligjore. Faleminderit. Faleminderit.